Autoriteti konkurencës ka vendosur që të pezulloj rritje në qmimit të patentës, a i ka kërkuar që të mos zbatohet marveshja e tre institucioneve, dritorisë të tatimeve, dritorisë të shërbimi dhe qërkullimit rrugorë, si dhe shëqatës autoshkollave. Marveshja e cila në thelb kishtë rritjen me dy fisht të kostos së kursi që frekuenton një kandidat për shofer. Kjo institucion vlerëson se një marveshje tjilë siel një dëm të rënd dhe të pari parueshëm për konkurencën në ofrimin e këti shërbimi. Lidhur me këtë situatë, autoriteti kërkon nga tre institucionet që të mos ndërmarrin hapa të mëtejshëm, pasi si po analizohet praktika e plotë e ndjekur deri në miratimin final të vendimit të konkurrencës. Autoriteti kujton palëve se mos zbatimi i vendimit të tij është një shkelje e rëndë konkurrencës në treg. Aktualisht, çdo person që kërkon të pahet me leje drejtimi nështrohet testit praktik dhe atit teorik duke paguar një tarifë që në totali arrin në rreth 40000 lekë por marveshe e arritur me statimeve autoshkollave dhe dritorisë të qarkullimit rrugor, bënte që kjo tarif të arrinte në një minimum prej 85.000 lekësh. Palët argumentonin se kostot të rritur andër vite si dhe kriteret për licensim të autoshkollave diktonin shtrejntim të të shërbimi, por mbetet e pa argumentuar sepse institucionet në marveshin në e nëshkruar kërkonin dyfishim fishim qmimi.